Ndërkohë, drejtor, sepse kjo është një praktikë, pra fakti që për këto familje ndahen 5 këste, është një praktikë që vjen, do të ketë ndryshime në ligj pra për t'i dhënë mundësinë që këto familje që në fazën e parë, pra që në momentin që miratohet vendimi në qeveri për kalim pronësie, të kenë mundësi ta marrin të plot faturën, pra të ekzekutohet e plot fatura e kompensimit për këto familje, do të rishikohet kjo skem? Aktualisht, Agjencia e Trajtimit të Punëve është duke rishikuar këtë skemë që paktën në 2025 ose 2026 të rikthehen sërish këtyre familjeve. Po, mos rikthehen dhe këto dosje të jenë të mbyllura. Aktualisht, Agjencia po rishikon këtë proces, duke qenë se për herë të parë po shpërndahet ky pjesë 30%, por rishikohet që në 2025 të kemi me shumë 100% të kompensimit për pjesën e ndërtimit informale. Pra, mos ketë kjo skema që në fillim ishte marrë në poshtë 70% dhe pastaj vjen në ratë kritike. Jemi në fazë diskutimi me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Financave dhe Agjencinë e Kandazhës, kështu që shpresojmë që brenda vitit 2025 mundet edhe të kemi një zaurim në 100% të shumës totale për ndërtimet informale. Pra, si pas duke ju dhënë mundësi këtyre familjeve, po, që duke qënë se ka vendime. Në momentin e parë që plëcojnë dokumentacionit, marrë në kompensimin e 100% dhe jo më me këste si që është ka qënë gjithë në këto vite.